Pas Marko kapitulli 2, edhe do të lexojmë nga vargu 23. Marko kapitulli 2, duke lexuar nga vargu 23. Le të lexojmë fjalën e Perëndis. Për ndodhi që një ditë, Shabati, ai po kalonte nëpër të mbjellët dhe dëshepujt e tij, duke kaluar, filluan të këpusin kallin. Dhe farisejt i thanë, Shih, përse po bëjnë atë që nuk është e ligjshme ditën e Shabatit? Dhe ajo tha atyre, a nuk e lexuar vallë çmëri Davidi, kur pati nevojë dhe kishte uri, ai dhe qenë me këtë, se si hyri ai në shtëpinë e Perëndis, në kohën e kryi priftit Abiathar, dhe hëngri bukët e paraqitjes, të cilët nuk lejohet t'i hajë askush përveç priftërinëve, dhe u dha edhe atyre që qenë me të. Dhe u tha atyre, Shabati është bërë për njeriu, dhe jo njeriu për Shabatin. Pra ndaj biri njeriu është Zot edhe i Shabatit. A është Jezusi mbretin e vërtet të jetës sate? A është Jezusi a i që drejton se si ti përdor kohën tënde, financët të avrët të tua, se si ti përdor aftësit e dhe zonëtit të tua? A është Jezusi a i që drejton vendime që ti bën apo për parësi që ti keni jetë? A është Jezusi duke mbretëruar në jetën tënde? Që të njohësh Jezusin si shpëtimtar, do të kesh atë si mbret. Ai nuk do të shpëtoj njëri nga mëkatet e tyre, nëse nuk është mbretin e jetës së tyre. Le të mos keq kuptohemi. Kur Jezusi ka një debat me farisejt për ditën e Shabatit, çështja nuk ka të bëjë me Shabatin. Ka të bëjë me kush është mbretin e jetës së tyre. Po pse ishte Shabati kaq e rëndësishme? Po Shabati kujtonte Izraelin për shpëtimin e Zotit. Na thuhet në Ligjin e Përtyrjes 5:15, mos haro që ke qenë sklav në vendin Egjiptit dhe që Zoti Perëndia yt të nxori qandej me një dorë të fuqishme dhe vepruese. Prandaj Zoti Perëndia yt të udhëron të respektosh ditën e Shabatit. Pra, sa herë që ata kremtonin ditën e Shabatit, kujtonin shpëtimin e madh që Perëndia ishte siguruar për ta. Shabati ishte edhe një kujtes se sa të varur ishin ndaj Zotit. Eksodi 31:13. Tregoni kujdes të madh për të respektuar shabatet e mia, sepse është një shenjë midis meje dhe jush për të gjitha brezët tuaj në mënyrë që të njihni që unë jam Zoti që ju shenjtëron. Izraeli nuk kishin fuqi që të shenjtëroheshin, që të zbatonin udhërimet e Zotit, që të jetonin në vullnetin e ti pa Perëndin. Dhe Shabati ishte një shenjë, pa mua nuk mund të bëni asnjë gjë. Shabati ishte edhe një shenjë të besëlidhjes së Zotit me popullin e tij. Eksodi 31:16, prandaj bitë Izraelit do të respektojnë Shabatin, duke kremtuar Shabatin brez pas brezi si një besëlidhje të përgjeshme. Sa herë që kremtonin Shabatin, ishin duke kujtuar, ne jemi popullin e kopesë së Perëndis, ne jemi ata që përkasim Zotin. Besnikëria jonë, bindja jonë, dashuria jonë, janë për Perëndin tonë. Dhe as kusht tjetër. Pra Shabati ishte një ditë tepër të rëndësishme. Kur ti respektoje Shabatin, ti ishe duke thënë që unë jam një besëlidhje me Zotin. Unë jam besnik ndaj ti. Unë jam një njohës për shpëtimin që ai më ka dhënë.
un tani camperendin si umbreti i getesime. Te schede shabati ishte teper seriose. Ishte just jesht mos bindjen da i zotit. Ishte mos një njohja për shpëtimin e ti. Ishte për të thënë që tani unë nuk kam nevojë për zotin. Perëndia nuk është më perëndia jetësime. Ishte shkelje e besës me perëndin. Prandaj, kur farisejt vinë të dishepujt e Jezusit dhe akuzojnë dishepujt e ti se i kanë shkelur shabatin, ishte qeshtje jetëvdekje. Nuk ishte një qeshtje teorike, diçka akademike, intelektuale. Ishte jetëvdekje. Po çfarë mësojmë nga debati që Jezus i pati me këta farisejt? Së pari që nuk duhet t'i shtojmë fjales së Perëndis. Farisejt vënë re që dishepujt i Jezusit kur kalojnë në fush ditën e shabatit janë duke kuputur disa kalin gruri dhe duke ngranate. Këta thonë është shkelje ligjit. Marko 24. Përse po bejnë atë që nuk është e ligjme ditën e Zotit? Po le të kemi të qartë. Dishepujt i Jezusit nuk po shkelin ligjin. Ligji për të rirë, 23-25, thot që mund të kopusje kalind, po mos të fusje drapërin, ditën e shabatit. Ishte qartë, jene në voj, ke uri, je duke kaluar një një fush, ty të nejohet të kopusësh kalind gruri, të hash, të ngopesh, po aman të koresh, jo. Pra, të shepët i Jezusit nuk kishin shkeru ligjën e Zotit. Si ishte problemi farisejve? Ata ishin duke shtuar ligjën e Zotit me traditët njërzore, me regula të shpikur nga njeriu. Në librin e tyre të shenjtë, Talmudi, ata kishin 24 faqje me regula vetëm për ditën e Shabatit. Për shembull, nuk mund të nxjerrë ujin nga pusi, se kjo do ishte të punosh. Kishe një numër të caktuar hapësh që mund të ecje ditë në shabatit se po të kaloj e ishte punë. Një rrobë qepës nuk mund të mbante një gjilper në gjepin e vetë ditë në shabatit se mos ishte të unduar të punoj. Do më thënë farisejt në zelin e tyre për të zbatuar ligjën e Zotit bërin një gabim të madhë, i shtonin fjales e Perëndis. Shabati duhet të ishte një gëzim për poplin e Zotit. Isaia 5:8, Perëndia thot, të quajni shabatin një gëzim. Po çfarë ishin duke bërë farisejt? Po i ktheni një gëzim një një barë të rëndë, një një detyrë të pamundur, një një gjë që e rëndon të e mbi supët e njerëzve. Edhe pyetja ime sot është, a jemi duke bërë të njëjtën gjë? Të kemi të qartë, kur ne zbatojmë udhërimet e Perëndis, e gjejmë gëzim. Gjoni 15:11 thot, këto gjeni jua kam thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plotë. Po të zbatosh, atë që thot fjallën e Perëndis, do të kesh gëzim dhe gëzimi yt do jetë i plotë. Po të shtosh, diçka, mbi fjallën e Perëndis, gëzimi yt do të humbasësh, do jetë barë për ty. Dhe nëse ti i shton fjales e Perëndis, gjithë që lini udhërimeve të Perëndis, do të humbasësh. Po çështja është kjo. A je duke shtuar gjërave, rregullat, traditat,
harime që nuk janë në fjallën e Zotit. A je duke jetuar si pas standarteve që në fakt nuk gjenden në Bibël. Sëse po t'i shtosh Biblës, është një barë e madhe dhe të mëmbasësht gjithë gëzimin tëtë. Dhe a je duke kërkuar si farisejtë, që të tjere të jetojnë si pas standarteve që nuk gjendën në fjallën e Zotit. Atër je duke vjedhur gëzimin e tyre bashkë me të tani. Mos e shto as një pik apo presje fjallës së Zotit nëse do të përjetosh gëzimin e ti. Së dyti, du të kuptojnë qëllimin e vërtet të fjallës e Zotit. Përgjigje e Jezusit të ndaj akuzës e farisejve është e jashtëzakonshme. Ata padisin dishepujt nga ligji, që Jezusi jep një përgjigje nga fjallë e Zotit. A i përdorë shëmbullin e Davidit, një një Samueli 23. Një një Samueli 23 që farë ndodhë. Davidi është në Arati nga Sauli. A i bashkë me trimët e ti janë të uritur, janë gati për të fikur e nga Uria. Edhe nuk kanë ku të shkojnë. E nuk kanë ku të gjenë ushtim. Edhe shkojnë të prifti, të kry prifti, dhe e vetë një bukë që a i ka, është buka që ishte dhe quar për përëndim. Buka e paracitjes. Shdo javë, ditë në shabatit, e solën 12 bukë edhe për 12 fisët Izraelit dhe e tja paracitën Zotit. Edhe ligjë i Zotit ishte qartë. Levitiku 24:8 thotë që vetëm priftërinjt mund t'i hanin bukët e paracitjes dhe pikë s'kishte presë. Dhe qapër i kërë prifti, i a dhata vidit bukët që takonin priftërinjëve. Tani nga njëra, kjo është një thyrje të ligjit. Po nga në tjetër ishte një plotësim të ligjit. Përse? Po tani Jezus i dhe pyrë farisejve në një vend tjetër. Nëse ti shikon, kraune ose gomarin e komshiutant që ka rëni një pusë, një grobë, qëfar do të bësh, a nuk do të nëzjeresh? Nëse ti kush është në nëvoj, a nuk do të ndihmosh? Cilët janë të dy udhërimet më të mëzaje si pas Jezusi? Të duash Zotin, Perëndin tënd, dhe të afërmin tënd po si dhe veten. Qështë kur Davidi e dha bukët e paracitjes luftëtarve të ti, a ishte duke plotësuar thelbin e ligjit edhe pse gërmën e ligjit mund të ishte duke shkepër. Sëse po të regon të ndim, mëshirë, dashuri, pra tëtë të cilët ishin në nëvoj. Jezus i është duke thënë këte. Po tani Davidi shkeli ligjin edhe ju nuk bëni zërë. Të shqepër të mi, s'kan shkelu ligjin, po kan shkelu traditë tuaja dhe ju tani po më padisni, tani kush e ka thajnë këtë mesë. Edhe Jezus e këthen për mësë gjithë situata, po qëfar du të mësojnë nga kjo? Po në rrath të parë që jetë tonë duen drejtuar nga parimet e fjallës e Zotit. Ku shkon Jezusi në një kovështisje? Tek fjallë e Zotit. Kur ngrijet një padi, kundër të shepujve të ti, ku shkon a i? Tek fjallë e Zotit. Në Mateo 4, kur i liku e të ndojate, ku vajti? Tek fjallë e Zotit. Êshtë shkruar. Qëfar bërin farisejt? U këthyën thjesht të traditat, regullat dhe rritet që kishin shpikur njëri. Mësimi është i qartë, që ne nuk duhet të drejtohemi nga parimet e njerëzve, o nga parimet e fjallës e Zotit. Ndeshmërisht, më thonë,
sa gjere bëni ju, sepse kanë bërë prindrit tuaj. Se kështu ka qenë të shtëpia jote kur poritësh e ti. Apo sepse këto janë pritshmërit e një nuse të mirë apo një burë të mirë në shoqëri. Apo sepse kështu shohim ne në këto emisione televizive kur njerëzit lafosin dhe nxjerrin marrëzirat e tyre. Apo sepse media sociale kështu na thot. Sa prej nesh jemi të drejtuar nga parimet që gjenden në kulturë, në media, apo në shoqëri. Dhe jo nga fjala e Perëndis. Ditë për ditë, duhet të jemi duke hulumtuar shkrimet, të nxjerrim parimet për të drejtuar jetën tonë. Jezusi nuk e bëri këtë magjikisht. Edhe pse biri i Perëndis, Jezusi ishte në fjalën e Zotit ditë për ditë, dhe prandaj kishte përgjigje janë majtë të gjuhës për fariset. Kishte parimin, gati, sepse jetë e ti ishte zhytu në fjallën e Zotit dhe a jeton të si pas parimeve të saj. Po ti, a do drejtohesh nga parimet e njerëzve apo parimet e fjallës e Zotit? Nëse do që të përjetosh bekimin e Perëndis, duhet të drejtohesh nga parimet e fjales së ti. Dhe gjë tjetër që mësojmë, është që ne duhet të përqëndrohemi që tek gjërat parësore të fjales së Zotit. Farisejt me një gabim fatal, atë kapen pas gërmës së ligjit, pa kuptuar thelbin e ligjit. Janë kaq të preokupuar me detajet sa që harrojnë gjërën parsore të fjallës e Perëndis. Në fund fundit, harrojnë që këta dishepuj janë në hallë. Edhe Jezusi në pasajin paralel në Mateo 12:7 i thot atyre, dhe po të dini qëfar do të thot, unë dua mëshirë dhe jo fëjime, nuk do të kishit dënuar të pafajshmit. Qëfar kishin bërë, kishin keq kuptuar ligjin. Atër me ndonin që ligjë është, mos bejte, mos bejte, mos bejte, edhe harojnë, që të gjitha udhërimeve të Perëndis, po në drejtojnë të dashuri për Zotin dhe dashuri për të afrëmin tonë. E kishin haruar. Vlezën montre, qëfar vlere ka, nëse unë i jap Zotit një të thjetën e të adhur vetëm një. Nëse unë lexoj Biblën dhe lutem çdo ditë. Nëse unë nuk mungoj në asë edhe një takim të kishës. Nëse unë rotohem në shërbimin e Zotit, nëse nuk kam dashuri. Nëse nuk kam zemëshuri për vëllarë apo motrën time, nëse nuk gjendem në kohë nevoje, çfarë vlere ka nëse unë përmbush udhërimet e Zotit deri në detajin e fundit, kur unë kam haruar të bëj atë që është parsor, të kenë dashuri, zemëshuri, mëshirë, për atë që janë në vojë. Ne shpesh besimtarë më shohemi tek ajo që është dytësore, tretësore edhe nuk po plotësojmë atë që është parsore. Edhe farisejt që një paralajmërim për ne sot, bej atë që është thelbësore nga fjallë e Zotit dhe detajet do regulohen vetë. Nëse ti e ke kuptuar qëfar është dashuri për Zotin edhe për të afërmin tëndë, detajet do të plotësosh në mënyrë të natyrshme. Së treti, duhet përdorim Shabatin
siç duhet. Ata këndonin ditën e shtunë si shabatin e tyre. Edhe ne, në këtë epokë të kishës, kemi ditën e Zotit e djela. Po Zoti e jep një parim në vargu 27. Shabati është bërë për njerëzimun dhe jo njeriu për shabatin. Që do të thotë, ditën e Zotit supë që të narëndoj që të jetë një barë. Njeriu nuk është krijuar t'i zbatoj një serë rregullash dhe rritesh në ditën e Zotit. Ditë e Zotit është krijuar për nevojat tona. Ka dy rjedhime nga kjo. Njëra është të kuptojmë që vullneti i Zotit është mirë. Shpesh herë kur ne dëgjojmë një udhërim në fjallën e Zotit, e shohim një sy negativ. Është sikur Zoti po na privon nga një kënaqësi, apo po na kufizon, po na heq lirin, apo po na jep një barë. Po a nuk tha Jezusi, ju do të njihni të vërtetën, dhe vërtetë do të ju bëj të lirë. Dhe nuk tha Jezusi që të vim të kaji dhe të marim në bivete, Mateo 11, merë në bivete s'gjedhën time, dhe unë do që japë qëfarë. Qëllohi. Kur ti bënë, atë që thuët në fjallën e Perëndis, nuk është barë, nuk është kufizimi në lirisë tënde, nuk është një privim në një kënaqësie. Është të njohësh lirinë e vërtetë. Është të kesh kënaqësi të vërtet, është të përjetosh gëzimin e Perëndisë. Ne duhet të kuptojmë që kur Perëndia na jep një udhërim për ditën e tij, për martesën, për familjen, për punën, për ecja jonë si qytetar, apo ndonjë gjë tjetër, udhërimet e tij janë të mira për ne. Nuk janë një barë. Pra ndaj, mos i nguroni që të zbatoni udhërimet e Zotit. Janë zënë për të mirën tonë. O ne duhet të përdorim këtë ditë të Zotit në mënyrë sa më të mirë. Të mbledhrit tonë duhet të jetë për parësi jetë. Sa nevojë kemi ne si është të shohim njëri tjetrin? Sa nevojë kemi të shohemi me fjallën e Perëndis? Sa nevoj kemi për udhëzim për Perëndis? Sa nevoj kemi për nëzitje, për ngushëllim, për inkurim, për dashurim? Të mbledhurit bashkë në ditën e Zotit duhet të jetë prioritet jetë. E gjithë java jonë duhet të rrotullohet të rreth saj. Të përdorim ditën e Zotit për ecjen tonë me Zotin. Sa herë dëgjoj ankesën, nuk kam pasur kohë të lexoj Biblën. Në të vërtetë, jo nuk kam pasur kohë që të lutem, kam qenë shumë e zënë. Really. Zoti të ka dhënë 24 orë në javë. Edhe ti thua që nuk e ke kohë. O, s'ka marrë fimi tek me Zoti, marrë dhe njime me Zoti nuk është mirë. Ashtu, edhe kush të ka fajnë? Kur Zoti të ka dhënë një ditë e tërë për këtë gjë. Po jam i lodhur, po Zoti të ka dhënë një ditë pushimi. Zoti të ka zënë një ditë, një javë, të veqohesh nga punët e tua, edhe ti insiston, unë do punoj të tjere. Kush të ka fajë që i rras të pindur? A, s'kam ko për kalemaj, s'kam ko për shpëtim, s'kam ko për këte, po Zoti të ka zënë një ditë, një javë për të gjerët. A, kuptoni, që ditë e Zotit, si shabat, është për të mirën tonë,
dhe po të përdorim, si që e ka planifikuar Zoti, do jetë vetëm betim për ne. Po së fundi ne shohim, që duhet të planojmë autoritetin e mbretit Jezus. Ky është thelbi, vargu 28. Prandaj, biri i njeriut është Zot edhe i Shabatit. Tani, çfarë është Jezusi duke thënë këtu? Po thot tre gjëra për veten e tij. Po thot në plan të parë që ai është Perëndim. Kur ai thot, unë jam Zot edhe i Shabatit, po kush i krijoi Shabatin? Perëndia. Kush i udhëroi njerëzit që të respektojnë Shabatin? Perëndia. Kush është Zoti i Shabatit? Perëndia. Kur ai thot unë jam Zoti i Shabatit, Jezusi është duke thënë, unë nuk jam thjesht një mësues fetar, unë nuk jam thjesht një profet, unë nuk jam thjesht një njeri i mirë, jam Perëndim. Që e dytë që po thot, unë kam autoritet mbi gjithçka. Thot biri i njeriut ka është Zot edhe i shtunës. Kush ishte biri i njeriut sipas Danielit 7? Ai që ka në dorë të gjithë mbretërinë të kësaj bote. Ai që është Zot mbi Zotër, mbretër mbi mbretër. Kur Jezus i thot që biri i njeriut është Zot edhe i Shabatit, ai është duke thënë, unë kam autoritet mbi çdo aspekt të jetës. Mbi çdo njeri. Dhe ajo është duke thënë, unë kam të drejtë të interpretoj ligjin e Zotit. Farisejt pretendonin se ishin interpretues të ligjit të Zotit dhe Jezus i thotë, jo, jo, s'keni të drejtë ju, jam unë autori. Kam unë të drejtën autorit që të them se çfarë do thot atë që kam shkruar. Çfarë do thot kjo për ne? Ne duhet të kuptojmë se kush është Jezusi në vërtet. Ne duhet të kuptojmë që Jezusi është mbret mbi mbretër dhe Zot mbi Zotër. Është vetë Perëndimi. Shenja që ai bëri na tregojnë këtë gjë. Vdekja e tij në kryq, ringjallja e tij prej së vdekuris, dëshmojnë për këtë që Jezusi nuk ishte thjesht profet. Po është Perëndim. Dhe çështja është, nëse ai është Perëndia, a është ai Perëndia e jetës tënde? A është ai mbreti i tënd? A je ti duke jetuar në autoritetin e tij? A ke thënë zemrën, jetën, gjithçka Jezusit? Ne si qenje mëkatare, kemi nevojë për shpëtim, nga dëshkimi që ne meritojmë, po që ne të shpëtojmë, ne nuk duhet të shkojmë më në rrugët tonë mëkatare, po duhet të jetojmë me Jezusin si në mbretin tonë. Se kur Jezus është mbretin tonë, a do jetë edhe shpëtim tonë. Edhe pyetja ime është, a është Jezusi mbretin e jetës? Dhe pyetja e dytë, dele nga ky pasazh është kjo. A është në vërtet duke drejtuar jetën tonë ai? Përse revoltoheshin farisejt ndaj Jezusit? Se në fund fundit, nuk i donin si mbret, nuk i donin që të ishte Zot mbi jetën e tyre. Donin të ecnin si pas traditeve, rregullave, riteve, dëshireve të tyre. Dhe mos të kishin Jezusin, si Zotin i jetës së tyre. Edhe sfida që na drejtohet nga fjala e Perëndis është, po tani, a është Jezusi duke drejtuar jetën time? Mënyrë se si unë përdor kohën time. Mënyrën se si unë përdor të adhurat e mija, mënyrën se si unë silen me të tjerët, mënyrën se si unë vendos për gjerët dhe bej vendime.
përparësi prioritetet i jetësime. A jam të drejtuar në vërtetë nga Jezusi, apo a jam duke ecur me kokën time? Pali sot, që Krishti ju vdiqet të urin gjallë, me qëllim që ata të cilët të jetojnë, të mos jetojnë më për veten e tyre, po për ata që vdiqë dhe urin gjallë për ta. A je duke jetuar me Jezusin si mbretin tënd? Nëse jo, pendo sot, dhe prano të ecësh në vullnetin e Krishtit. Sepse vetëm në vullnetin e Krishtit kemi gëzim, liri dhe kënaqësi të vërtetë. Vetëm në vullnetin e Krishtit kemi falje dhe pastrim. Vetëm në vullnetin e Krishtit kemi miqësi më të krijuës që na ka dhënë. Vetëm në Tij. O Zot, je mbret mbretit dhe Zot